Mirë, jemi rikthyer në transmetimin tonë të drejtë për drejtë në këtë program të posaçëm, edhe të jashtëzakonshëm, duhet të thënë, për shkak të dimensionit të ngjarjes, shkatërrimit të teatrit kombëtar të Shqipërisë, bashkë me të gjitha pasojat dhe komplikimet që sjell, si një akt i pashoq, i jashtëzakonshëm, brutal i qeverisjes së Shqipërisë. Neri, përshëndetje, mirë se erdhe. Ne jemi aq miq sa unë nuk do të përdor as Jun dhe as Licajin. Ti ke në dorë më kujtoi pjesët e çuara në të gjithë botën të murit të Berlinit. Ti ke ndorë një pjesë nga muri i teatrit? Po. U kujtove që ta marrësh përpara se të Po. Dje kur ishte protesta jon, i vajta një dy efektive të policisë, thash zoti u vën sikleti, thash duaj një cop, merrni komandantin më të lartë të zinxhirit të komandimit, i thash dhe kërkojeni, doni një tani cop në teatrit, ta ketë kujtim. Mi po ishte protesta, thanë sot me gjithë qef se e kuptojmë, thanë, po sot është... Qarë ndjesi e ke Neri kur e merë në dorë? Edhe pse mund të duket për disa patetike, ndoshta, por duhet ketë një ndjenjë të veçantë, se... Sigurisht ka një ndjenjë të veçantë, sepse... ndoshta ishte fatë, nuk e di. Ndoshta ishte të rasi që të fundit që dolën nga e godinë për para se të binte të rënë tokë, ishin dy aktorë. Dhe në një loj mënyre, ne morëm edhe shpirtrat e atyre që kanë jetuar brenda këtyre mureve. Edhe ndoshta kjo është një pjesë edhe kumtit të tyre, të gjithë atyre edhe me cilët unë kam punuar dhe kam pasur fatin të jem në një lloj mënyre edhe nxënësi i tyre në skenë, duke kujtuar profesor Gimin, Bujolakon, të mrekullueshmit Tos Sela, Fadil Kujofsa, profesor Landin, edhe pa folur pastaj për të ndenjë të mparshëm nga infrashri, Sot teatri është në tokë. Të kryohet një përshtypje nga mënyra se si sillet dy palet e shoqërisë shqiptare, për njërën është shokante dhe dramatike, traumatike, ndryshuse e këndvështrimit për forcën shpesher shkatruse të qeverisjes në përgjithësi tash, nuk duhet të marë tone gjithmonë të kështu kundërshtuese, po kundërsa për pjesën tjetër, një veprim i gëzueshëm për një teatr të ri, për këtë pler që duhet të hikte, të zhdukej, sepse ishte e pavlerë, dopo lavoro, e kështu me radhë. Të kryhet një ndjesi shqetësuese që çështja nuk u bë e madhe aq sa duhet, ose u zhbë shpejt. Unë mendoj se është bërë e madhe sa duhet. Unë thënë, ne kemi thënë që në 2018-ën me ligjin special fusha, që shkeli në ndenë të kushtetotës për të hedhur në tokë një teatrë cilit kryeministri ju qep me bukë në torbë, si shtonë, të themin e labët. Por nuk mendoj se... politika shqiptare gjithmonë ka bërë më të keqin që bënë të Roma në politikë të jashme, divide dhe impera, për qa e sundo. Unë kam edhe këtë mendim që gjithë ata që u gëzuan, projektojnë të ligën që kanë brënda këtu, të gëzimi, histerik gati i prishës teatrit. Nuk është se duan në ramën, ata projektojnë të ligën e tyre. Duhet ja japë këtyre kolegëve të mi, vetëm një qast. Projektojnë të ligën që e projektojnë të ligën që kanë bërë mlefet, paralizimet, nuk e di, gjithë shka e projektojnë të rama. Pra është një pjesë e kalbur e Shqipërisë, për mendimin tim, për fatë keqë, këtë nuk e them me krenari, për kundërzi e them me shumë dhimbje, që funksionon kështu. Herë për njërën palë, herë për palën tjetër, pra në kontekst të qeverive ose të forcave politike. Ka një... Sepse është vetë politika në këndvështrimin tim e tilë. Ne jemi një kombi barikaduar. Çdo gjë është e barikaduar, edhe media është e barikaduar. Edhe artisti është i barikaduar, edhe fermeri, edhe qytetari i thjesht, deri në absurditet, unë po i kujtoj një, domethënë, po them Teto Filania e do po them Berishën, sepse Teto Filania tjetër e ka shumë inat dhe me që janë zënë për pastrimin e shkallëve, deri këtu arrin absurdi i shqiptarit në gjykimin politik, sepse akoma shqiptari nuk është mësuar të mos e shikoj politikan nga ato që thonë, por nga ato që bëjnë. I gjykojnë nga ato që thonë, ashtu tha ai. Mirë po, harrojnë që termi demagogji ekziston e thjeshtë zuar një gënjeshtër politike. Licajt janë nga Vlora, po? Lebër 24. Janë familje e majtë.
Po, nga të dyja, nga të dyja palet. Edhe nga është konsideruar nga njerëzit nga rrethi yt ky kundërshtim i hapur dyvjeçar me një emër të posaçëm, me deputetin e Vlorës dhe me një njerëz që praktikisht për të majtët e Shqipërisë vazhdon të konsiderohet deri më sot një lloj mesie që solli i mbajti në pushtet 8 vjet dhe presupozohet kanë ata një mendim që do të ndodhi edhe 4 vjet të tjera, si më thënë ti ke sulmuar praktikisht shpirtin besnik të labërve të tu. Si janë sjell me ty? Jo, me mua jo, absolutisht. Në radhë parë jemi një gjak dhe labët e kanë shumë të fortë sensin e fisit. Unë po aq sa edhe veriorët, ose një lloj mënyre malësor të jugut jemi dhe ne. E ka dhe absolutisht që në këtë thënë njëri për çfarë po bën, për kundra zi gjithë më kanë mbështetur edhe për faktin që kjo nuk është një kaos politike. Kjo është një kaos shumë qytetare, shumë artistike, shumë edhe shumë kombëtare. Të mos harrojmë, shqiptarët duhet kujtojnë të gjithë ata që gëzohen për prishjen e teatrit kombëtar, u prish teatri kombëtar. As i PS-s, as i PD-s, as i ku dëgjon për RPTBLP një se ka plot. Si e ke përballuar ti në vetvete në këtë përballje e rrapullim të tmerrshme të folurash shpeshherë para qende, absolutisht militanteske, plot inuendo e akrobacira inatçore, fajsimesh të përbashkëta nga një herë, si e ke përballuar ti logjikën që ju jeni të bler nga PD-ja, për shkak? Nuk, shiko, përballje të tilla gjen plot. Dhe nuk të bëjnë përshtypje. Që rëndësi, po ta kesh zemrën e pastër dhe mendjen e kthjellët. Të gjitha këto pickimet e vogla kështu nuk të bëjnë përshtypje fare, sepse s'kan përse të bëjnë përshtypje. Asnjë nuk e di realitetin e Neritanit. Por do zbulojnë strada facendo, më vonë, më tutje. Kështu që përse duhet të impresionohem unë nga çfarë thashë the mohet për mua, ndaj këtej do ta shikoj në të ardhmen që absolutisht do jetë një bluf i madh për ata se unë e di rrugën time. Shiko, duhet të të bëj dy pyetje që kanë të bëjnë me dy njerëz ose me njerëz shumë të dashur për ty, në përmjet rrëfimit tim, duhet të të kuptoj ty. Ky është qëllimi im në këtë rast. Ti ke dy djem, tani më adoleshend dhe preadoleshend, të cilët janë, kanë gjak, kanë nervë, duan fort mamën dhe me siguri kanë rol model, një bab aktor, i cili ndër tjera ka luajtur Denver Rogers në një film ndërkombëtar, pa vështë një thyerje shumë interesante, i cili ka qenë në rezistencën bashkë me Aleancën, Bertin e Julin e Serranën e Orin e të gjithë të tjerët, që s'mundi përmend të gjithë, mua më kanë lënë një mbres të pashlyeshme në jetë. Edhe vetë teatri më ka qenë për mua e para dhe e vetmja kaosë në të cilën nuk e kam përmbajtur gjithmonë atë autokontrollin tim për të qenë në një kuptim të gjithëve dhe jo domosdoshmërisht një segmenti, po. E kuptoj. Si kanë reaguar? Shiko, po të mos kisha mbështetjen e mrekullueshme të familjes, sigurisht që nuk do kisha pasur këtë forcë si kam. Ti bashkëshorten tim e njeh mirë se çfarë dinamiti është, energjishë dhe edhe mbështetje. Ti ke fjetur shumë shpesh në teatr. Dhe çdo bashkëshorte ditën e 6, herën e 18, jo më tash të 433-ën, do kishte thënë mor i dashur nga shtrati bashkëshortor, kaq kollaj, qoftë edhe për teatrin, nuk ikën njeriu. E para një rol tash po aq e dashuruar me teatrin sa unë. Për të mos thënë që na do të dyve njësoj. Unë edhe e kupton fare mirë se çfarë provoj unë në teatr. Ne edhe shikimin e parë e kemi pasë një studio teatrale, studio shkolle, Akademi së Arteve, edhe ajo është një dashnore pa fund të teatrit, nuk lëshfaqe pa parë, kështu që ajo di fare mirë se çfarë unë ndjej për atë teatr. Do me thënë, e kupton fare mirë që është po njëjtë dashuri që kam për të, edhe për teatrin, dhe nuk bëhet xheloze fare. Shikoj, ti je i njohur si aktor, ke për teatro, ke luajtur filma, unë kam qenë në një nga pjesët teatrale ku është pak të them, ka qenë shokante. Mua më ka ndodhur disa herë që të shokohem pozitivisht në teatr. Në para viteve 90, në fund viteve 80, Mont Budina ka vën Mefistofelin, që kur kemi dalë që ande, unë dhe Mefistofelin, kemi shkruar në bloqe të fshehta, atë që ndodhi. Shqipëria do ndryshoj, ky qen duhet të shkoj, duhet të largohet, duhet të hiki, duhet të plasë,
Dhe profesor Berti ka pas një rol të mrekullueshëm me Fistovin. Pa diskutim. Me rigjit profesorit pra, tim të kursit. Edhe në një nga dramat e mëdha ku ti ke bërë pjesë, pra ti je një aktor i njohur. Po, ndërmjet të tjera, je një tani më, mbas 2 vjetësh e ca, je edhe një aktivist i njohur. Ka një përplasje këtë ty? Domethënë, ka një gjë që nuk shkon në si më thënë, të ri mirë xhaketa e aktivistit për teatrin në këtë, apo ka qenë një... Pa tjetër, unë edhe më përpara, kush më njeh nga afër e di që unë po të njëjtat problematika kam shtruar me të gjitha qeveritë, që shtrojmë edhe tani. Tani u bën më evidente sepse marrëzia e pushtetit arriti direkt pse të shëm të teatrin, po unë kam mbi 15 vjet që flas po për të njëjtat gjëra, për një ligj të mirë, jo vetëm për artin, unë nuk jam aq egoist. Sepse dashurë pafund të figurativin, edhe muzikën, edhe të gjitha zhanret e artit, po njësoj kam folur për statusin artistëve, për ngritjen e financimeve, sepse në këndvështrimin tim, arti kultivon njeriu. Në kuptimin e mirë fjalës, jo në kuptimin e realizmit socialist. Arti pasuron, forcon dy muskuj, zemrën edhe mendjen. Dhe sa më i pasur të jetë, dhe këtë pasuri jep arti, kultura, shkenca, sporti, mediat, shumë. Sepse mendoj që sa më i pasur, sa më i formuar të jetë njeriu shqiptar, ajo celul e shoqërisë, aq më mirë do të jetë shoqëria. Dhe prandaj kam këmbur gjithmonë për këtë gjë. Ti ke një motor, jeni dy fëmijë, ti ke një motor shumë të njohur në publikun shqiptar, Mikesh e Jona, shkrimtare e mrekullueshme, Elvira Licaj Dones. Dones. E cila kishte një shqetësim shumë të madh, është shumë e tërhequr, jeton praktikisht në Zvicër. Është vetëm shkatrimi teatrit dhe ti në të e bëri që të bënde një status për mendimin tim një nga më të mirët. Ne kemi parë gjërat mrekullueshme nga njerëzit e botës kulturës dhe të artit në Shqipëri në këtë periudhë, ata që e kanë shtyllën kurrizore dhe nuk kanë frikë nga vetja dhe nga të tjerët. Megjithatë, kishte një shqetësim të dallueshëm për ty dhe ndërkohë u fut vetë me një lloj trimërie për dhënë një mendim në raport me teatrin si tempull demokracie. Keni ndjerë, keni folur, keni ndjerë një shqetësim të përbashkët, ti mbron atë, ajo të mbron ty si vllai i vogël, keti një ndjenjë një përgjegjësie dhe shqetësimi? Ka dy gjëra. E para një Elvira ka luajtur vetë teatr, kur ka qenë në shkollë të mesme, ka bërë një OLG me festivalit e shkollave të mesme, atëherë të mrekullueshme, dhe ajo e ka ndjerë që, edhe besoj, e ka ndjerë edhe nga brenda që teatri ka lindur nga nevoja e njerëzit për të thënë të vërtetat e tij. Prandaj edhe mbetet tempull fjalës dhe tempulli i njerëzit që nga antikiteti deri më sot, njeriu ka shprehur gjithmonë problematikat e tij të brendshme, sociale, shoqërore, politike, pse jo, të ndjeshmërisë. Marrim antikitetin, Shakespeare-in, Molière-in, gjithë kanë folur njerëzit. I kanë folur njerëzit. Dhe prandaj mbetet i pavdekshëm teatri, edhe kur lindi kinema ajo diskutoi që teatri do vdesi, nuk ka për të vdekur kurrë. E para kjo. E dyta, Elvira ka qenë, duke qenë edhe më e madhe në moshë, duke qenë edhe ajo shumë e dashuruar me artet, ajo në një lloj mënyre ka qenë shtytësia ime kryesore që unë t'i futesha rrugës së artit. Dhe ky është fakt. Ajo ka qenë, le të themi, ajo që më ka tërhequr, sepse i mat ishte ushtarak, mama e ekonomiste, sigurisht ishte njëri që si lexonin, i frekuentonin këto gjëra, por asnjëherë nuk më kanë ndërhyrë. Neri, nuk je penduar që je bërë aktor? Jo, nuk jam penduar që jam marrë me artë, unë në të mesme kam bërë skulpturë, praktikisht isha mediokër më i mirë se Rama si piktor, pa diskutim po. Por e kuptova që sa të tërhiqisha zvarre dhe të përfundoja si Rama, sa të zhapikoja dhe të hardhucoja në jetën time për të ardhur në një moment që të shkatërroja gjithçka, sepse mediokriteti këto gjëra bën, mediokriteti si njeri, si artist, këto bën. Mediokria, e keni para Amadeusin, tregon se si mediokriteti i hakokën gjenis, preferova të ndryshoj, po artë që unë e dua pa fund dhe vazhdoj të praktikojnë, shpivizatimin, figurinën. Pra, Elvira më futi edhe në qoftë se jam ky që jam, ky Neritan që jam, qoftë në karierën time profesionale, qoftë si një djalë populli, jam edhe falat i arti, sepse e thash pak më parë, arti pasuron. Kam nevoj të të bëj ty një pyetje për një rrëfim personal filmik. Pa tjetër. Ora 4 e mëngjesit. Dua të ma tregosh skenën, për para dhe pas. Ekziston një film shumë i veçantë, me një aktor që unë e kam pas dashur shumë, në Mosgaboja i duhet këtë vdekur, aktor me ngjyrë, një film që të regon një shpërthim terrorist në një
shesh në një institucion për të vrarë një president, e tregojnë ngjarjen disa herë nga këndvështrimet të ndryshme të njerëzve të ndryshëm. Unë dua këndvështrimin tënd. Pra, mëngjes. O, duke ardhur mëngjesi, natë, duhet thënë më saktë, se s'kishte zbardhur. Po, nuk ishim spa morën, sepse unë përveç e ishe, du me thënë, po shpjodheshim në skenë. Po, po më lidhim qik vetën, se unë kësha 3 ditë që po thuaj se s'lija fare, po themi një orë, kështu më në incep, e tjere, tjere. Edhe dëgjuam, aty sulmuan. Dhe dëgjuam një sulm shumë të fort që ishte edhe presion psikologjik. Në që këti me të thirura? Po, me të thirura për tjilë ashtë, në presion psikologjik, ja, shpejt, vizo. Dhe duke që në skenë, unë isha në fund fare. Ishte Titi, Serana, një djallë jesë zakon shumë një dhrua, ishte një burë, nuk mund të them një djallë. Dhe Juli, dhe ne këshim darë që më përpara mëndin që në qofë se vinë, sepse vërtet Lishaj kam përruar ushtri, po unë e kam njohur ushtrin përpara Lishaj. Të futemi në taracë, typim në qatin e teatrë, dhe këshim në shumë vetë këtë. Typim në aty, të mbyllim kapanqen edhe të rinim aty, deri sa të mblidhe Tirana, sepse nuk do i binin godinës, nga frika mos vërisin jetë njerëzish. Usullin me vrap, taracë në qatin e qatin, hypim në qatin, nërko që Titi nuk e dinte, labirintet aq mirë sa i dia unë, sepse nga dhe atër kam 28 vjetë, është pja ime e dytë pa diskutim. Edhe Titi nga mbyllit derë në... E të shmoj që thua është? Êshtë mi qërë e kështë e gulljet. Jo, do të duhet kështë të njështë, po ti prapë thua është? Unë themë është, për muaj nuk është, për muaj nuk ka për të dekur kur. Unë edhe atë copës të ti e kam marë që në rastin më të mirë si që ne duham të bëjmë, të arin ndërtojmë si që ishte, dhe dhe të themelet. Në rastin më të keqë, a i s'ka për të bërë kur, unë dhe marë me vete në jetën tjetër. Dhe e lamanet të marë me vete. Për që rëndësi ka. Ju ishit të nërgjekshëm përveç ndërhyrjes policore që një skavator po godiste balinën e teatrë? Ja të tregoj të tërë në hypëm që ati, dhe aty pash me sytë e mi se sa shumë forca policie ishin. Po, jashtë zakoni shumë. Se u futën speciale dhe pasaj po futëshin shqiponjat, rendi, lojët ndryshme policish. Dhe aty e pasa shumë dhe fillimisht unë doja të bëja live që të shikonin Tirana dhe nuk po ndihesha. Vedhëm që ata këshin blokuar valet. Dhe kure pashë që nuk munda të bëj do të gjë, thasht pakten, a, u afrova të cepi, aty ku shifni një që godet, unë isha mund të cepë. Dhe pash që u afrua fadron, të bënë blokimet ata, ndërkoj që pjesa tjetër po nëzirët e njerëzit, këta përsheshin e këshin bëshatis. Êshtë e vërtet që eskavatori godiste balinën që binte dhe brëndan kishte njerëz? Po, atë do të regoj. Unë u afrova, zbriti eskavatori, sotëm një trailer të gjatë nga to që majnë tanket paka shumë, një gjë e tilë. Zbriti eskavatori, aty fillohet bërtas, ka njerëz qëfar bëni, prisni, mos godisni, ka njerëz. Zbrit më thoshin, unë i të gjojë nuk zbrit, zbres, më vrit po deshe, për një moment të thashtë qa bëni, si jam Rambo, po se ka kap video atë, se ishte vërtet për qeshur, të ca njërës janë të armatosur vetë me laptop, edhe me celular, të sulesh me gjithat aqë shumë, a thua se ne ishim gjithë e rëkullër aty dhe do bënim namin e qudiqme. Ndërko që erdhen, se me zi gjetën, të hypnin deri, pra nuk janë aqë të përgatitur, edhe Ministri Leshi, falë, ndjesë për lapsusim, nuk është aqizoti taktikisht, ushtarakisht. Me zi e gjetën, si nuk ishin studio asë godinën. Me zi e gjetën e erdhen, kishin frikë mos unidhësha, se isha shumë afer dhe më folin qëtësisht. Këta me dzeza që s'kishin asë një inicial, po më flisë një qëtë. I të është qëtë i të është, nuk ofendë dhe s'ka më ofendu asë njërë një policë. Nuk ofendoj, nuk preku një forme dorit, sepse jam djeli ushtaraku. Do rotulloja baban tim në varën që ofse do e bëja këta. Që s'ka nevojë, unë jam borit, vi vetë, s'ka asin dhe problemi. Me larguan nga që tjerë, nuk ushtruan dhunda i meje, jo. Kamin për krau, nëzorën prangat, i të është s'ka nevojë asë për prangat, i të është i kam dalë për zotë sa i pune, i kam marë parasysh gjitha, nuk iki me vrapë, se si jam kalama. Jo, thaf, prangat duhet i vëmë. Ishi me kapuqa, du më të nuk duke i vetëm kjo. Ishte, se ti nuk e keme nduar vetën të ndër njerë, ma do mëndja, që të vjeshin pranga, për qëfarë do dojë arësujë? Jo, që jetë artist, djalimir, tirane, njeri, i ndershëm, familjar, si ishte si ndjesi? Së njëmë vën asë njëherë pranga me përreshtim të skenës. Në skena, a i ke provuar në skenë? Po, në skeni kam provuar në për filme, në për... Po dhe si ndjesi? Ishim plastike. Ishte një loj,
por ata më thanë, se e panë që unë si shafare, kundërshtusë, në kuptimi që ti shaja, ose të jo, fare. E panë dhe ata, a e më thanë, duhet i vëmë. Pa tjetër, më kapi duart qëtësisht. Ndaj me nuk është ështruar dhe unë, fa, absolutisht, unë së gënjej. I thash, mi vërë për para, po munde, mi vërë për para, kisha cigare në gojë, ma hoqi. Ti kishe kohën dhe momenti për të zgjedhur një qikë, si përthe, nuk e doje e këshu, e kishe dëshirën pak në një mënyrë më sportive. Jo, po ata e panë që, ishte krejtësisht e panevojshme të bëni lojnë e policit me mua. Qëfar ka ndodhur në zyrën e komisariatit? Po të tregoj këtë njërë se kjo është vërtet e trisht. Na zbritën, kur neve zbritëm nga qatia dhe është e i labirinti për zbritur, po është goditi, fadroma, bam. E ndje, unë ndje aty? Unë ndje. Unë ndje, për të shqitë birja i gjëja, ajo struktur e fort, po ndjet ajo. Dhe një moment, ju linda, unë vazhdoj të të shë qarë bëbëni me quna, e kuptoni qarë bëbëni, apo jo? Kjo së shte drejt, është antiligjore, s'kemi qatë bëjmë, na kupto drejt. Kjo që e përgjie e politi. Një moment, ju li thot, thuaj një fadronës ndaloj se ka njerës brënda. Dhe një nga efektivet i tha, aty letë mbesin. Kjo ishte në qikë shumë e rëndë. Dhe unë ju këtheve, po je dhe ti këtu. Se ishin rrëth 30 efektiv që po në shokironin vetëm neve të dyve. Aty e kuptoj. Por qarë më bëjri mua të reflektoj më vonë, se atë në të momentit nuk percepton shumë qetë. Sepse është situatë pa qetë. Që aji nuk pyeti oficerët e zingjirit komandimit, që një nga detyrat e tyre kryesore është të ruajnë efektiv të tyre, nuk pyetën as për ata. Se mirë mua, okej, më ke armik, mas edhe do të më vrasësh. Okej, po 30 efektiv ishin aty me ne. Nuk i numërova, po themi 25-30 që rëndësi ka numri. Pra ti do të vrasësh dhe efektiv të tu. Ata nuk... Kjo është dokumentuar tani më në pamje televizive dhe ka bërgjirën e botës, ka shkaktuar reagim shumë të fort të ndërkombëtarve dhe të asaj pjeset të shëndetshme të shoqërisë e cila praktikisht i ka shpëtuar pranga vetë veta, se nga njerë armiku mi madhi jemi ne. Po, do me dhenë, aty kishte një, do me dhenë, ishte lehtësisht i perceptushëm brutaliteti policor. Ti mendon që ka qenë një mesaj, si me dhenë, ishte i qëllimshëm? Unë them se është mesaj. Unë them se është edhe frike efektive, është gjithmonë hamëncim kyimi, është edhe frike efektive sepse e dini që po bëni një gjithë keqe. Dhe ndoshtë të donin të shkarkoni sepse aty nuk ishte asë njëri me hunjë, me gurë, me molotova, aty ishte njëz, të thashat, ishte njëz me laptop, maksimumin në njëri me shishe birre, me celular, pre nuk ishte nevojsh me fare, ta shtrije për tokë, ti vije pistolet në kokë. Neri. Qëndjen kur shef pamjet sot që ajo përbëhet një, praktikisht një fush? Mund të jetë ajo pamje, mund të jetë ajo ngjarje, jo vetëm për ty që ke qënë pjesë e një grupi rezistusish të admiruar nga publiku, ju kanë dhënë shumë dashuri njerëzit për jetët, vërtetës gjatë këtyre dy vjetëve. Absolutisht. Dhemi, mund të jetë një, kjo, mund të jetë një, si përbëhet, kam nevoj që të në një analizë të ndën, mund tjetë kjo një ngjarje për një njeri që thotë, mjaftë, unë tani nuk mund të flëmë, dhe duhet të rezistoj, duhet të reagoj, dhe duhet të ashok të ngjarjen për atë që është. Unë kam përshtypjen se kjo ka ndodhur tashmë, në një pjesë dërmuset shqiptarve, për mendimin tim. Ne e kemi, me aleancën, e kemi denoncuar këtë fakt që kur bëli gjithë special fusha. Dhe e kemi thënë, e i trokiti teatrit komtar me një ligj që shkel 9 nenet kushtetutës, dojë të rakas gjithve të dera një dit. Nuk e besuan, janë qik skeptik shqiptarë, thonë, ja, sepse... Nuk e bëjnë. Jo, e shojnë vetëm kur vjen atyre. Po dhe ti në vetë vetë, ndështë ta e mendoje në një sept, a isha i bindur. Isha i bindur, sepse një framën. Një framën, një njofë si funksionon e njëri, a i njëri nuk ditë mbjella, i di vetëm të shkretoj. A i nuk di të prosperoj gjëra, a i di vetëm të kryoj problemet i lërë i aty, nuk di të... Dhe më dhe mencija ti e pushtetit në këndështrimin tim është totalisht bolshevike. Në kuptimin tani e mora unë pushtetin, bëj unë qarë dua dhe s'pyes për njëri. Është koncepti i tilë. Dhe po ta vëmre, të shindo është të pohym një loj analizi që mase si ta konë kësa e bisetë, po unë dua të themë që fësem përpare këshim diktaturë ideologike, në kohën e regjimeve, ose në kohën e murit Berlinit, tani kemi një tjetër lloj diktature,
Tani ke diktatura populiste. Njëri thot Amerikën e Madhe, tjetri thot Mother Russia, tjetri thot Perandoria Osmane, ky thari lindja la dhe mjekrës Ismail Qemali. Me këto marrin vota dhe që një lloj diktature moderne është kjo, marrin vota dhe me ato bëjnë çfarë duan. Dhe ky është fakt, nuk është se po e thot Neritani. Në gjithë këto vende këtu instalohen njerëz që marrin vota dhe pastaj e kthejnë gjithçka në interesin e tyre vetëm politik. Çfarë tani? Çfarë tani? Tani, okay, betejë nuk ka marrë fund, në kuptimin që teatri ra. Ne do bëjmë çështë mundur që teatri të ringrihet ashtu siç ka qenë. Do jetë një shumë e vështirë për të arritur, por ne do bëjmë tonën. Në fund fare, ne bëjmë tonën deri në fund. Dhe ndoshta për këtë edhe publiku na admiron, publiku, opinioni shqiptar, po jo vetëm shqiptar, na admiron, sepse në fund fare ne dolëm shumë dinjitoz nga gjithë kjo betejë, sepse treguam që bëm një gjë që na përkiste të gjithëve. Ti do punosh për punë artistike, projekte teatrore tek Turbina? Unë kam punuar te Turbina. Jo, do punosh tani aty ti. Adi, unë jam aktor. Edhe 1 metër katror skenë të ngelet në Tiranë ose në Shqipëri, unë sigurisht që do punoj si aktor. Sepse ishte pasioni imi madh. Mendon që të kanë marrë nat aq sa duhet për të të ndaluar, për të të penguar, për të sabotuar, për të mos lënë të bësh punë, për të mos lënë të bësh projekte, janë përpjekur. Për të farë dhe djegur ty janë personalisht, janë përpjekur. Oh, po sigurisht janë përpjekur. Sigurisht janë përpjekur, po në fund fare atë që bën punë, dhe unë e bëj punën mirë. Atë që e bën punën mirë gjithë e duan. Pastaj ç'i rëndsi ka, teatri ka forma të ndryshme, edhe po të më pengojnë, unë do gjej mënyrat e mia për të bërë teatr, pa diskutim po. Do gjej, ka monodrama, ka teatr në shesh. Nuk e ndalon dot njeriu. Alianca për mbrojtjen e teatrit doli e fort nga kjo ngjarje? Absolutisht doli shumë e fort. Unë, kur i rikthehem 2 vjet e çam përpara, spektakolare. Ja. Do të duhet bëni një dokumentar ose të bëni një ose të shkruani ose të flisni diku se pati një energji njerëzore shumë të veçantë aty. Dashuria e pakurzuar për teatrin. Absolutisht. Jo vetëm si ndërtesë, po si shpirt, si për atë që përfaqësonte. Unë kam thënë edhe në ato speech-et e mia në shesh. Kjo ka qenë rezistenca më e bukur e këtyre 38-ve, jo? Absolutisht po, edhe më gjenuin, më e pastra. Dhe unë kam thënë edhe në shesh, në ato speech-et e mia, që për mendimin tim, ai shesh, kjo aliancë, gjithë kjo lufta për mbrojtjen e teatrit, meriton një studim të mirëfillt, nga çdo pikpamje, nga pikpamje politike, nga pikpamje sociale, nga çdo gjë, meriton një studim të mirëfillt, sepse ne që i kemi jetuar gjithë të proces të gjatë, të vështirë, shumë të vështirë, të lodhshëm, por edhe shumë të bukur për të jetuar, se të pasuron shumë. E dim se sa bukur ka qenë gjithë kjo, pavarësisht luftës masakruese që na kanë bërë. Atë ne u sulmuam politikisht. Do të thënë qeveria një moment dalldisi të dërgoi një ligj në parlament që shkelte 9 nenë të kushtetutës dhe 3 pikat marrëveshje stabilizimi asociimit, mëzi nuk bëhet. Dhe mirë qeveria lejthiti një moment, por e votoi parlamenti. Do të thënë detyra e një përfaqësuesi të popullit, cila është të përpunojë, të hartoj, të aprovoj ose jo, të analizoj, të kuptoj, të interpretoj, ligje, dhe të reagoj si pas koshiencës. Exakt. Ligje që ka në themel kushtetutën. Aty u shkelën 9, pra për mua, ata deputet që e votuan, ngritën kartonin për atë ligj, kanë djegur mandatet, sepse kanë shkelur atë për të cilën janë aty. Do të duhet të bënin kur janë aty. Përveç kësaj, unë po marë pikat më të rëndësishme, se pasaj ka plot të zhvillime tjera. Dhe vullën i vuri kryeministri i vendit në mars të 2019, në atë fjalim të tmerrshëm të sheshin në Tereza në mbyllje të kongresit të asaj bizhuje që mund të quhet kongresi i PS-s, ku bëri një masakër politike, sulmi papar, muzeu kombëtar, një vjetërsirë, teatri kukullave që është godinë historike, parlamenti i parë, biblioteka që është djegur dhe shpërmbytur në kohën e këtij. Do të duhet të kemi frikë që nuk do ndalet me kaq dhe se ka një nxitim për dhjetorin, për shtatorin, të bëjë gjë tani, pastaj bëjë gjë pastaj. Eksakt, sepse ai unë kam thënë, po ta përmbyll njëherë këtë. Pra, që ishte një sulm i pastër politik dhe ai na thotë ne jemi të politizuar, kjo është absurdi më i madh. Na sulmojnë edhe me forca policore.
asnjë diktaturë në botë nuk e ka bërë këtë. Ne të dy e dim pak a shumë edhe historinë e komunizmit. Edhe sistemet më diktatoriale në botë godisin segmentet e artit, godisin 2-3 piktorë, 2-3 letrarë, 2-3, nuk e di. Për ta trëmbur artistin, për ta vënë në zgjedh dhe për ta përdorur ideologjikisht. Ky jo, ky solli 400-500 forca policie në datë 24 korrik që ishte një çmenduri dhe ajo. Kur u përplasëm për herën e parë. Pra, nuk besoj të ketë parë historia e njerëzimit që të shkojnë 400-500 forca, nuk i numërova, policie, kundër artistëve dhe qytetarëve që mbronin teatrin kombëtar nga qeveria që donte ta prishte me një ligj antikushtetues, domethënë. Kur u thoshin tuajve, sepse ato kalonin grupe turiste, nuk e besonin. Dhe vërtet nuk e besonin se për mendjen e një perëndimori kjo është jo absolutitet, por është e pabëshme, është e palogjikshme. Pra ne psuam gjithë të sulm. Ne kishim një mal shumë të madh përpara, e kam thënë edhe herë tjetër, kishim vota të kundër, qeverin kundër, administratën shtetërore kundër, paratë taksa paguesve me të cilën kohen ata që ti interesojnë që dalin kraun tënd, si dhe miliardat e biznesit. Megjithatë ne nuk u stepëm. Kemi bërë një vepër jo për mendje madhësi, po kemi bërë një gjë që shumë pak njerëz mund ta besonin, siguri si pika ujit e gryem. Në përfundim të kësaj... Këzam një grusht fort mali që zbëzan. Në kësh fakt. Në përfundim të kësaj bisedës tonë, për arsyet kohës televizive, cila është gjithmonë e cunguar, pa për mua është kënaqësi që flasë me ty, ndjehet artikulimi ytë neri talenti pa dyshim, shtylla kurizore dhe personaliteti, nderë për këtë studio që në emër të aleancës e të atyre vajzave, djemve, grave dhe burave të shkëlqyer, e të pasionuar, e të talentuar, e të qiltër, e me personalitet njerëzor, ti vjen në këtë studio, unë duhet të të bëj një surprizë. Faleminderit. Duke kuptuar në të fundet, të gjitha fundeve që ti je një aktor, një artist. Po, sigurisht. Të dashur televizikues, gjatë kësaj jave, një nga faqet më prestigjioze shqiptare, një think tank letërsie, por jo vetëm, një pasqyrë e mendimit të sofistikuar analitik, publicistik, peisazhe të fjalës, kuruar nga një mendje mençur e dashurueshme e mendimit shqiptar Ardian Bebiu, dhe një vajzë e talentuar trime e mendimit gjithashtu letrar e njerëzor Elona Pira, ka publikuar shkrime të mrekullueshme për teatrin, për shpirtin njerëzor, për rezistencën, për arkitekturën, për thyerjen, për prishjen, për shkatrimin, për dramën, për traumën. Një nga këto shkrime të shkëlqyera është publikuar sot, e ka shkruar Idlir Azizi, shkrimtar i talentuar, një studiusi letërsis, një vlonjat simpatik me shpirt lirë, e trim, e luftarak, i sofistikuar në shkrimin, e shkrimet e ti, në librat e ti, që i kemi lexuar me ëndje, neri, unë të kërkoj për kënaqësin e kësaj, e këti transmitimi të orëve së vonë tani, të late night show, të jemi, ti ta lexosh në mënyrë artistike, nga dalë, merë kohën tënde, me që në një kuptim është analizë e mrekullueshme e prishjes së një tempulli të mendimit e të demokracisë. Koha është për ty. Në shumë kënaqësi. Në që monitor? Do të vi tani. Bile, në qofë se është e mundur në këtë shefa të... Po, shofë shumë mirë. Perfekt, atëre që ndroha shusie. Po. Ramara, zëre se karën, është pothuaj se për tokë. Deri tani duke jende në këmbë, sepse erdi tërmeti, pasaj shpëtoj virusi, ma dhe ja zgjati jetën konfinimi. Përfituroj ramën të cofur si pushtet, nëse si adel dot, atëre imaginata i bie që ka cofur. Kollaj ta përfituroj tani ramën të cofur, për deri sa imaginata e ti tani cofi, sepse doli frika në si përfaqe. Ashtu si dheja ngrihej, e ju vinte në fëtyrë personajëve të Homerit. Ska më njyra, ska më performanca publike me parat e shtetit, ska më bluza lejlatër i lindjes e vdekjes morale, politike e shpirtërore, sepse ndoqi frikën, sepse sulmoj natën, bërë një blitzkrieg në katërt mëngjesit, nxori me kalash artistët nga teatri.
Pastaj ndërse u fadromën dhe shemi ndërtesën, rafshoi teatrin. Nuk rafshoi godinën. Si plas kujt për një ndërtesë, por pati frikë dhe i ra qendresës qytetare. E kuptoi që protesta po zgjaste shumë. Frika I tha që protesta është rënoja më e vjetër në botë, e vetmi rënoi që pjell sërisht. Rënoja I vetmi vend ku populli banon sot e mot. Rënoja e vetmja streh që pushteti së shëmë dot. Rama është duke rënë. Duket nga mënyra si rrahin policët qytetarët. Duket nga mënyra si nxori policin kufitare të blendon të tiranën, që të mos hynte asnjë protestues nga jashtë saj. Shqipëria kështu u bë diversante. Duket nga mënyra e pa falshme, si e tregojnë pishmëllëkun e tyre tani ish studentët I, ati ata që I paskan besuar ati, që I paskan marrë mësimet antikomunizmi prej ti. Të gjithë ne që kemi aq frikë nga Marksi e Lenini, sa dhe nga Ranicier e Gramsci e Pasolini, nga droja mos në klasifikojnë si komunistë, si ata që Rama theri në dhjetor të 90-s. Të gjithë ne që pam sot izolimin e të kurrin e kufive të Shqipërisë rreth Tiranës, pa qenë kufiri, par miq të jashtëm, par miq që s'fle. Rama ra në rënojnë e pushtetit të vetë, duket nga mënyra si tubat me ujë lagën rënojët e teatrit, që avullu I protestës mos ngrije si polen, të mos shpërndaje në ajrin e Shqipërisë socialist e sadiste. Pluri është ndërtimi, ndaj do e durojmë, thot poeti Walcott. Dhe me plurin e rënojës teatrit, u ndërtua një parull proteske vrik në Prishtinë. Teatri Shgracka, ku shpirti I Ramës kapet si laraska. Një leximi beft e I thukët I Shakespeare-it u bë kështu në Kosovë. Atë që se bëri as teatri, jon në vite. As gjatë viteve të qendresës. Po tani s'ka rëndësi. I rënuar me vite, teatri I hapi vend rënojës e perandoris Rama. Rënoja e vetmja skenë ku populli ishte aktor me thikën fyt. Rama po bie sepse tani kaloi në rang spektatori. Tani ai është aktor pa tekst. As aktor me mec si në dramat e Euripidit s'është më. Duket nga mënyra si arrestoi dije aktivistët e vendendosjes në Tiranë. Duket nga mënyra si shqeu gjokset e vajzave e grave protestuese. Duket nga mënyra si e ktheu Edmond Budinën direkt në vitin 1991. Duket nga mënyra si e priti vdekja e Max Velos, që e ndërsen të fadromën dhe objektit që e kështë mbrojtur ai. Duket nga mënyra si po I let terror, teritor bosh bashës të hyjë në lojë sërisht. Rënoja I vetmi truhull ku Shqipëria po merë ca madhësi. Rënoja pronë vetme e popullit pazë. Rënoja zëri ashpër e qytetaris që hadhe dhe përdit. Rënoja e vetmi a pronë që se kthen njëri me ligjë. Rënoja për I shkrumbit banorve të kuksit që Rama I qau me ligje përkohësisht. Rama është duke urzuar. Hamti dam të yni qeveris. Duket nga mjekra falco për Ismail Qemali që e gërvisht, që e duron vetëm se ndryshe imazhi I ti pjerdh. Rama rëzoj e vet imazhin e ti, që e ngriti dhe ndërtoj me ndihmën e sa të rinjve zëmër këllir elitist Rama Young. Rama, e reja që shembet, gërmada që lulëzon në çdo balkon palati, grafiti pushtetar më I madh në histori. Deri atëherë imagjinata punon të ende, sa do e mbrapsht. Kur theu protest në parë të aktorve dikur minister, ata të mbajnë vendin ku janë e të marrin vesh që shteti. Kur ende ja dilte që I madhe I vogël me furqave boj, na vinte në resht të retushonim ca shpirtin ton gri. Por madje imagjinata I vdiqë. Imaginata e pashtershme e Ramës vdiq, imagino. E pa I imaginushme kjo nga Spiropali. Dishepujt po humbasin shëmpalin. Atëherë Rama e vuri kufirin e Shqipërisë rreth Tiranës. Sa për t'i vënë një sinor qoftë edhe efektiv imaginatës. Qoftë edhe të përkohshëm. Përderisa ideja e përkohësisht së pushtetit e kishte braktisur me kohë. Në këtë sforcim nxori fadromën natën. Senatën është pjellor artisti. Dhe poli vërtet, një rënoj që pandehu se I mbuloj frikën. Rënojën të vetmi shtratë perandori, ku telekoset tani imazhi I fundit ti.
rënoja e vetme banese e popullit që kërkon emër. Banesa e vetme gjendje civile e shqiptarit të zmadhuar sa se rast dot në polici. Rama rënoja e së vetme së Shqipëri të madhe në trajektorën e beft të protestës. Rënoja kombi i vetëm ku gjeografia jone harruar lulëzon ramara zëre se karën është pëthuajse për tokë. Çfarë ndjeve kur me qëra fjalë dashur teleshikues lexojeni vet me ritmin tuaj, me zërin tuaj, me emocionin tuaj këtë shkrim i cili është edhe një manifest të kisha thënë i Ilir Azizit publikuar nga peizazhe të fjalës. Çfarë ndjeve ti si në një zë të brendshëm pyetja e fundit për bisedën tonë të sotëm duke lexuar këtë reflektim të thellë të Ilir Azizit? Është një reflektim brillant. Absolutisht brillant. E gjete tëndin? Absolutisht. Do të thonë të erdhi i brendshëm i qëndrueshëm? Krejtësisht, sepse ne jemi edhe një çik popull që gënjemi kollaj. E kemi parë atë njerëz të ulërasi, e kemi parë atë njerëz të bëjstrizme, e kemi parë me sopat në dorë si eniçer i lodhur në rrugët e Tiranës. Ju besua për trendin, për unazat, për dreqin, për çorapet të dreqitan dhe kështu u gënjyë sërish këmbë. E thash pak më përpara, ju zhapikos, u hardhucos në këto kohë të ti politike, shumë keq. E kemi parë në situata shumë të rënda, deri sa erdi këtu dhe unë pyes vetëm për çfarë. Për të sjell një sezon në kombin e vetë, ka shumë e urek ai këtë vend, dhe ajo duket, e qka i liri e ka thënë aq ëmbël, aq bukur, aq brisht, aq me inteligjencë, aq me ironi, madje edhe me pak cinizëm të bukur brenda, sepse me Ramën merr fund e gjitha ajo e re shqiptare, ai ishte idhulli i kësaj të reje shqiptare, të kësaj të një pjesë të rinisë shqiptare që është bosh, është fallse, është sipërfaqësore dhe nuk shef brenda vetes dhe nuk shef në çfarë Rama përfaqëson vetvete. Për mua Rama është, unë jam shumë radikal, sepse në 2 vjetë e 3 muaj është normali që njëri u radikalizohet, do. Shpesher marë frymë, ndaloj për t'i thëmë vetës që të sou. Dhe deri diku edhe arrita bëj, por në reflektimi më të thellë, Rama është Kaligula dhe Neroni bashkë. Kaligula me gjithë pislëkun e ti, që prosvalte, turpëronte, fyente, senatorët, deri sa pretendoj të bëndet e kalin e ti, që u përpoqë të spostonte dhe qëndrën e perandoris nga Roma të qonte në Egjypt, deri sa roje i pretorianve ti me emrin Macron e theri, e vrau, dhe ke dhe Ramën Nero, që shkatroj qytetën e vetë vetëm për ti dhënë shfrenim luksi ti, me të famshmin Domus Aerea, që ishte zinë gati një të tretën e Romës atëshme, edhe vetëm që i bëri arkat e shtetit, arkat e Romës bosh, vetëm që të plëtson të një kapriqo ti, se e mendon të vetën artist, nërko që ishte një psikopat. Pra unë i shoft dy të ndërthurur, dhe besoj ju e dini që Roma ka pasur këtë li, që gjithë perandorët e këqi për pikjetja o shlujen të kujtesën, nuk e o shleu do të kur. Dhe kjo gjëm që i ka bërë Rama Shqipëris, nuk ka për të shlyer kur dhe unë habitem se kjo njeri bërë gjithë këtë rrugëtim pre hardhuce politike për të ardhur këtu që të bënd të gjëmën për gjithë, sepse e bënë hajde me revesh. Në gjithë të histori, Rama është një lomerët e politikës shqiptare që ka pas plotë, por qarë bërë e qoj aqë dërmë këtë vënd, po të flasim lapqe, po që skanoj gjithë shkaj, bërë një radioskopi gjithë shkaj në Shqipëri. Politikës, parlamentit, shoqërisë civile, pedagogu, studentit, artistit, fermerit, emigrat, i bërë radiografi të gjithë. Dhe bërë një të mirë të madhe. Tani gjithë shqiptarë ndjenë nevojën, unë vetë parë, po besoj pësi unë shumica e shqiptarëve, ndjenë nevojën e pa tjetërsueshme, për të se reguluar gjithë shkanë, ditë shkanë këtë vënd, për të ndërtuar një sistem politik më të mirë. Unë gjatë gjithë atyre spiqeve të mija në atë qeshë, në 2 vjetë e 3 muaj, gjithmoni kam folur qytetarit, sepse jam i bindur që vetëm qytetari mund të bëjë demokracinë, nuk të bëjnë partitë, demokracinë të bëjnë qytetarin dhe institucionet, ne nuk i kemi për fatë keqë, por qytetari e bënë.
qytetari me forcën e vet e bën. Sikur çdo njëri nga ne, në atë përditësinë e tij, mbase po bëjmë pak llafazana aty poshtë. Jemi në tani jemi në late night show. Në atë përditësinë. Do doja që ta kompletoj një finale sepse këtu doja dilja. Qytetari në atë momentin e tij vetëm, të mos dëgjoj propagandë, po të shikoj pak brenda vetëm çdo njëri nga ne, që nga qytetari i parë deri te politikani i fundit, të shikojnë çik brenda vetes për të kuptuar ku se i cili prej nesh ka fajin e vet, pjesën e vet të fajit, sepse në momentin kur ti e kupton ku e ka fajin, sigurisht do i rregullosh gjërat. Dhe këtë mund ta bëj vetëm qytetari. Faleminderit shumë që erdhe në studio. Faleminderit që kënaqësi atë. Konsideroj skenën e teatrit këtë. Ka marrë malli çik për skenë. Dashur televizikues, sot ishte një program i posaçëm, i veçantë, i jashtëzakonshëm. E lexuam sa mundëm teatrin në të gjitha këndet, ku në qendër padyshim është njeriu. Unë ju lutem juve që mos ta konsideroni ngjarjen e teatrit të vogël. Le të shohim për teja asaj që praktikisht na lejon të shohim e të analizojmë, jo vetëm propaganda e cila është e përqendruar, kopileske, shpeshherë del, por edhe neutralizimi psiko-shpirtëror që na ka gjetur në moment. Ose, për shembull, një lloj të qenit ex parte, jashtë ngjarjeve, sepse drama ose zona, siç e përmendi Neritani, shprehjen e krijuar nga Qytetari, nuk na ka ardhur akoma në shpinën tonë. Unë e konsideroj skenën e teatrit si shpinë time. Ishte një tregus për një tronditje të madhe të demokracisë në këtë vend 30 vjet pasi është ndryshuar regjimi. Ne do të takohemi përsëri javën që vjen, deri atëherë ju paqë një javë të mbar. Vazhdoni të lani duart.